Знаеш ти шкли трени, а по бомбоин беше. Вишкли ме тренит? Учуча. Му тук си вишлин трени. О, сота су поваждан да би ми. А това кам бетен ден докушат је? Ох, ака фунт кюцмер. Му си имит малкуар, че накан ран джит кто фатки цими. Йо, нук јеми те малкуар. Нук јеми јо. Ке ош ветам ќе спровне пе та цинен дуа те калјој. Кур су му уша мент? Кјо нук аш спров? Po kjo është ka trimi ynë, fundi ynë. Të faft, goja. Nuk thonë gotë që gruaj e ka flëpte gjata e mënë të shkurta. Vuaj që ka të duash. Po e vërteta është se na shkatruan e na dëbuan nga vatra tonë. Na poshtruan. E po na e vrasin edhe shpirtin. Kjo është vetëm një sprovë, po thëmë. Zoti nuk lejon që të fitojnë kriminelit, mërvesh. Ne na qitëm fare. Fare fort jemi ne, oj grua, jemi me të durushëm se guri. O, të mirë tata, o, e dina ta të mirë se qka po i përret këtu. Сел njërës në plocë. Brënda 24 orëve. Treni që më rriti para këti ishte imbushur shpicë. Êshtë papesushme që një tren të zënë aqë shumë njërës. Pse papesushme? Pse? A nuk në rrasën edhe ne si shtazë në vagona njerën bi tjetëri? Gati në dojë shpirti. Po, po, vetëse. Ky tren për të cilën po flasë ishte shumë majnë rruar. Atnat, djalit mi uzufryma e gati vdeqë. Së da ditë, më ka ardhë më vete. Trenë pas treni, trenë pas treni, duan të zbrazën ke Kosovë. Jo duan të zbrazën, por e zbrazën. Atje më nuk po mbetit as kush. Nuk po mbetit kush, as për t'i varosur të vrarët. Na qitëm fare, hajtë. Po pse po ndjel kopë më i grua? Nuk mund të na qesim fare, kur? Ne të të kthejemi në vendin ton një ditë dhe pikë. Kur do të na të kthejemi? Kur? Ose do të vdesim këtë baltë blacës, ose do të mbetim i rrugëve të botës. Më mirë të na kishin hequr qafe atje se që po vdesim këtu të për gazep. Shpirti babës, mos u frikso, mos u frikso. Shpirti babës, ja ku është babi, këtu jemi të gjithë. O, shpirti babës. Ke parë në një anë të pleqë, mos u frikso bje. Babi, pasha ndërse të morën policë. Ishin me maska, babi, ishin me maska të zezë dhe me pushkë. Ty ta danë me imbalë në qokë, se në të në grubi. Grubi, a jemi se ke nga të ftohtët. Është kalon frika. Mos ke frikë. Babi, policët po me hyjnë ëndra. Sa po më zëgjumi, ata më shfaqin me maska në fytyrë. Duan të të vrasin, babi. Po afrohen pak atje. Të shumë mos po vjen dojë vjatë në mirë. U shiet njeri në kërësirë. Babi, më mirri me ne, se po humbë në dokotë. Jo, zama, nuk humbë këto. Kërë jo me njëhen. Treno, po treni fundit, o që kalon.